nga Radhës që do vi nga Energy Band, ça zhanri do jetë? Me thon drejtën, janë shumë këngë, janë demo që i kena, po çu thash më herët e kemi një grup, një ekip që çu më thon edhe bazohem edhe orientohem. Do të thon çapo mendon ti, çapo mendon ti, çapo mendon ti, çapo mendon ti. Me mendimin e të gjithëve. Ka një kohë rasti kur asnjëri nuk din çka duhet me bë, thjesht aja e fundit është del në Instagram konga ose një pjesë e refrenit. Aha. Edhe në bazë të feedbackut aty? Si me ndoni, po. A, e shikon që zgjidh pun kjo gjë? Po, është njona konga aty që e kom qitë, njona, a me qitë, a mos me qitë, e kom shkru kështu atin, edhe pat një feedback shumë njerëzit, po, shumë e mirë, qitë, shumë e mirë, kur del, kur del, kur del, atin, fillu njerëzit me mësu konga, në ala pa dalë, ala pa kry konga. Okay. Edhe kështu funksionon të ne, atin. Që e ka super. Po. Po vjen shumë mirë, shumë mirë që merr një opinionin publik. Është ja më e mirë. Patjetër, përderisa na bojmë për opinionin publik, derisa mundohem të krijoj muzikë që më pëlqej, për më kon treg normal që duhet mi vetë edhe ata, çfarë po mendon. Po.